Pasë atmosferës të nasolli, Rasim Selmanaj, me një rëfim fantastik, të një tregimi fantastik se si rrugtohet mirë e drejt. Duat ju thëm një diqka, gjyshi imi ndjerë të cilit në atë bot duat ju uroj festën e flamurit 28 nëntorin. Më thoshte, Birim, nëse rastësisht në jetë, gabimisht e ngarkon qerën, kerën, keqë, po vazhdon me ullëtu të ngarkuar keq, a i do t'jetë gabim jetësore dhe t'i kur nuk do t'rehabilitoheshe. Po nese ke gabue, e ke ngarku keq, po gjatë rrugës ndalon, e shkarkon dhe ngarkon mirë, atër t'i jesh shumë mirë, në aspektin komparën. Në realitet, dua të dalë dikun, dua të falenderojnë nga zemrë në Naim Gjoshin. Derin qilë, shkurt e fejzën e të gjitha ta, që e kanë bërë këngën, mora fjalë. E këndova në turneun e boksit që quhet Adem Jashari, diçka e jashtëzakonshme, turne ndërkombëtar. Dhe pastaj kam marrë me Mira Letra, na e këndova një herë. Edhe dua ta këndoj mora fjalë, sigurisht me lejen tuaj, me lejen e shkurtës e të Naim Gjoshit. Ti këndoj ta sa vjen se se pregazin dhe reqakur ta sa vjen se se drenica ta sa vjen dhe Mitrovica ta sa vjen Bilbila që ade Po thojnë lule tranda fila që ade Po thojnë këngë, po thojnë trimat ty ade që hu shpejt mos rrit e vari Thotna në lukja që se mja Ta fadit i balin toka që se ty Po t'kërkon e tan Kosova ty ade Mora fjal, mora fjale, mora vargun, mora qarkun Me i thurkan, me i thurkan prap legendarit ti këndon Ti këndoj Adem Jasharit ti këndoj Ti këndoj, ti këndoj Adem Jasharit ti këndoj